Forcat e armatosura dhe murgjit budist kanë vrarë me qindra muslimanë në arkan të Myanmarit, mes tyre gra dhe fëmijë. Ata kanë ndjekur mbi 800 banesa në një zonë bregdetare në Myanmar, e cila është përfshirë prej kosh nga një konflikt ndërjetnik të ashpër mes muslimanëve dhe budistëve, dhunë e cila u përshkallëzua në qershor pas lajmit për përdhunimin dhe vrasjen e një vajze budiste. Ndërkohë, sipas raportimeve, trupat qeveritare kanë hapur zjarr edhe ndaj milicive jo muslimane të zonës. Por ushtria e Myanmarit fajson kryengritësit për dhunën dhe djegjen e fshatrave. Zëdhënësja e Këshillit Evropian nga Rodingaja Anita Shug ka thënë në Gjenevë se në tre ditë sulme në Myanmar ushtria ka vrarë qindra muslimanë vetëm në zonën e Arakanit, një nga vendet më të varfra të botës, ku muslimanët janë pakica kombëtare më e përsekutuar në botë. Më shumë se 18.000 muslimanë, mes tyre të sëmurë dhe të friksuar për jetën, kanë braktisur shtëpitë e tyre dhe janë drejtuar kufirit me Bangladeshin për të shpëtuar dhunës më të ashpër në 5 vitet e fundit. Ndërkohë, Britania ka kërkuar një seancë urgjente të Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara për të diskutuar dhunën në Myanmar.